fizike dhe është kogja vështir. Mirë po për shkak të mungesës leadershipit, që është ashtë dhe më herët, nuk kemi mrimin gjithë, s'ka pas fiksim të litarve edhe plët faktor tjerë, mirë po besoj edhe shpresoj që kthehem vitin arshëm edhe maj besoj që duhet mi përfundu 14 muajet në maj me imbaru. Të gjitha, unë e bona një print të listës me 13 të parat, nuk e di në qovë se është korekt, e ti mundesh me dit edhe në qovë se e ke prek se cilën prej tyre, po du vish me najlit zu emrat, sa gjatë zgjatë. Mount Everest ka qenë maja par, edhe është maja ma nalt, 2017. Maja Lhotse është maja 4 edhe e kom gjitë në vitin 2018. Maja Choyu është në Tibet, e kom gjitë në vitin 2018. Nanga Parbat është maja në Pakistan, edhe e kom gjitë vitin e kaluar. Është njëna prej majeve kogja teknike, nuk është shumë e nalt, mirë po është shumë e bukur. Maja Manasulu, edhe kjo është në Nepal. Manasulu në kom gjitë dy herë në fakt. Maja në Kanchenjunga, e të cilën po presë më në gjitë. Makalu, Broad Peak, Kashërburum 1 edhe 2. K2, Kashërburum 2, Shirsha Pangma edhe Kanju Star, nuk përdi cilë. Ndo është ashtë një tjetër që nuk është në listën të ndë. Unë i mura rënditjen nga top, ato cilat një shfaqe. Prej këtune, po, prej këtune dhe tëtë Kanchenjunga është maja që pritet më nxitë, në ndërkohë të tjera të janë. Përfundume. Përfundume, po. Është ndryshe. Veç mi majtë menu, jo. Veç mi lidzu, për ato deshta mi lidzu. Sa ko shkoj, veç mi lidzu emrat edhe mi kujtu vitet kur i ke bose le me unë gjitë atje për javët tona. Ndryshe është për një djallë me unë gjitë edhe është ndryshe për një qikë, sa do që ne vazhdimisht lobojmë për të drejtate barabarta për barazin, flasim, natyrisht ajo është një qështje tjetër, por ne nuk jemi të njëjtë, kemi një cikël hormonal, kemi ndryshime. Qysh është për ty si vajzë? Me të thonë drejtën, vajzat, unë isha shumë ma të zojat në maje 8.000 metra sësa djemët. Sepse në gjitjet në 8.000 metra lypin me pas qëndrushmëri, konsistencë. Në ndërko, djemët e kanë, nështë tam, shkojnë dherin kam një ma shpejtë se vajzat. Po prej kam për një dherin kam dy vajzat shkojnë ma shpejtë se djemët. Sepse na rrujna pak energjinë ma shumë edhe i planifikojna pak ma mirë sendet do të të përsa ko. Me rritë energjim prej kampit në, se në kena me shku në kam 2, se në kam 2, në kam 3, sepse e kena sam idej. Do të tëtë, unë mendoj, prej eksperiencave që i kom pa, do të tëtë edhe, unë është shumë shpesht, dhe më thonë, kom pas shokë në ekspedita, ndërkohë që dhe shumë shpesht kemi pas shokë, do të tëtë, ka pas ekspedita që s'ka qenë asë një femën, asë një vajzë. Është e vërtet që trupi jonë është ndryshe i dizajnum, nështë është ma pak i fort se sa, pavarësisht që ushtroj, unë e për veti ushtroj te për shumë që tentoj me kun gjendje fizike shumë të mirë. Mirë po, majët 8.000 metra lypin qëndrushmëri, lypin kujdes, edhe qajo që me planifiku energjin tonë dhe për ditë të arshme, qëfar edhe që i ki për para. Për më unisë në rukëtimet tila, pa tjetër dush me pas një histori para proa ke qoftë me njitje në përvend, me forcë fizike, qëka do që merë për me u përgadit, qëka është rekomandimi jëtë për ata që dojnë me njisë një rukët tilë, ndoshtë a ju me imri i krejtë muajtë, po edhe veç alpinizmin me njisë? Duhet me fillu nështë njëherë me malet e kësoës, në për tash ka shumë klube, bjeshkatare, ka shumë... Ja, zakon një shumë nga dita kur ti ke njës, diri më tash... Dej tash ka ti për shumë. Përveç asaj, na me zyren ton, me organizatën Utelaja Foundation, na kena ton kohën projekte,